Për shëndetje në të dashor, unë jam Afrodita Fazliu, arsimtare lëndës edukata qytetare. Me ju sot do të mësëm një simësimore ndryshimet në natyrë. I hapim librejnë faqe 28. Qëpar do të mësëmi? Procesin e ndryshimeve në natyrë, për dhe mankësit e shfridzimit të natyrës, në dykimi i njeriut bëmjedisin. Fjallë të kyqe, natyrë, proces, mjedis, shfrytëzim, industri, energetik, ekonomi, ngrohje globale, ozon. Njeriu faktor kryesor i ndryshimeve. Ndryshimet në natyrë janë procese të përgjithshme dhe të përhershme. Faktori kryesor i këtyre ndryshimeve është njeriu. Njeriu me punën e tij e ka ndryshuar vazhdimisht natyran. Po ta marim anët pozitive të ndikimit të njerit në natyr, dhe të shohim se njeriu e shfrytëzon natyrën vazhdimisht dhe pa ndërprerje. Këtë shfrytëzim e bën për qëllim edhe interesa të interesa të, të, të tij. Për shembull, shfrytëzimi i pyjeve, i ujrave, lumenjve apo detreve bëhet për qëllime industriale. Industria në bështetet në burimet e mineraleve dhe të burimeve energetike. Energetika në bështetet në prodhimin e qymyrit, naftës, gazet natyror, fuqisë ujit dhe prodhimeve të tjera. Këto dek dhe dek të tjera përbëjnë ekonomin e një vendi. Vendet me ekonomi të zhvilluar konsiderohen edhe vendet të pasura ndryshimet që kaktohen edhe nga vetë natyra, lëkundit e ndryshme, erozive, tërmetet, vulkanet mund të ndikojnë në ndryshimet e natyres. Në këto raste, forca njeri ju të hunë fuqin për të ndikuar bita. në bitë. Në foton që po e shohim, po e shohim një makin që shërben për nëzirjen e naftës. Po shpresoj që kjo tani është më e sofistikuar dhe bëhet më lehtë nxjerrja e naftës që e mbështet prodhimin e energjisë elektrike. Pas njerëzit tham që ndryshimet i bëhen në natyrë nga vetë natyra. Këto ndryshime janë në raste ku kemi tërmet dhe vulkane. pasojat e ndikimeve në mjedes. Njeri ju, duke i shfridzuar të mirat e natyres, për qëllimet të ti, ndikon edhe negativisht, pasi industria është edhe një ndotëse më e madhe e natyres. Si pasoj e ndotjes, kanë filuar të shkrihe në kolnajat në Artik dhe Antarkik. Ngrohja globale po ndikon në ndryshimin e vazhduashëm të natyresë. Groja globale nërkoptan ngritjen e temperaturave në bi ato normale që vjen përshka këtë dëmtimit të shtresës ozonit. Pra në foto po e shohim ndocin si kresor të mjedisit, pra industria është ndocin si mëj madhë që e kemi ne termocentralin këtu në Obileq, që e ndot një pjesë të madhe të mjedisit. Në foton tjetër po e shohim shkryrjen e akullnajave përshka këtë ndodzve që ju bëhet mjedisit. Po mbron bronë tokën nga rezet e dëmshme ultra të djelit. Kjo shtres dëmtohet nga ndotjet e shkaktuara nga industria dhe njeri jo. Njerëzit duhet të ndërgjetësohen për të mbajtur pas të rëmjedisin ku jetojnë. Dhe kryesore e tyre është me një një ndotjeve. Kujdesin dhe i mjedisit është detyr dhe dhe përgjetësi e njerëzve për të shmangur katastrofat ekologike. Në të dashur, shihemi në orën e ardhshme. Miru pafshim!